أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Falenderojmë Allahun të Lëgjelaluhu, paqja edhe bekimet e Zotit qofshin me profetin ton dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët edhe besimtarët e sinqert, të cilët mundohen të ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit, ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër musliman, Allahu xhalla xhelaluhu thot në Kur'anin famlar: Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Me të vërtetë të devotshmit do të jenë në kopshtën e xhenetit dhe në lumenj. Do të jenë në një pozicion sinqeriteti, në një pozicion sinqeriteti dhe vërtetësie pranë sunduesit të plotfuqishmit, Allahu xhalla xhelalu. Kush është ky pozicioni i sinqeritetit, ky pozicioni i vërtetësisë, të cilin e premton Allahu xhalla xhelalu për muttaqinët, pra për të devotshmit? Siç tregohet në disa transmetime, ditën e gjykimit, kur engjujt do t'i marrin besimtarët që t'i çojnë për në xhenetet e begata, disa njerëz të devotshëm, disa njerëz të sinqert, i thon engjëve të Allahut, i thon: "Për ku po na çoni, për ku po na shpjeni kështu?" I thon engjëjt: "Për në xhenetet e Allahut." I thon: "Subhanallahu, nuk është ky premtimi ynë." I thon: "Po kush ka qenë premtimi juaj? Çfarë kërkoni juve? Ku doni me shku?" I thon: "Neve thon duam me qa'adu sidqin 'inda malikin muqtadir." Neve duam pozicionin e sinqeritetit dhe të vërtetësisë pranë Allahut, pra të plotfuqishmit. Pra pozicioni i sinqeritetit dhe i vërtetësisë që e ka diçka më lart se sa xheneti që hyn gjithë njerëzit, pra është vendi i zgjedhur në xhenet për njerëzit e sinqertë dhe të devotshëm. Ja'far as-Sadiq radiyallahu anhu thot: Allahu xhalla xhelaluhu këtë vend e ka quajt vendi i sinqeritetit dhe i vërtetësisë. E padyshim thot nuk mund të hyjnë këtë vend vetëm sa ato që janë sinqert dhe janë njerëz të vërtetësisë. Atëherë, para se me fillu mësimin ton ose temën ton që është e lehtë dhe e shkurtër me lejen e Allahu xhalla xhelaluhu, i lutem ja Allahu xhaleshanuhu që të na japi neve sinqeritet në fjalë edhe në vepra. Allahumma rzuqna al-ikhlasa fil qawli wal amal. Amin. Me lejen Allahu xhalle xhelaluhu sot do trajtojmë një temë të shkurtër që ka të bëjë po prapë tek temat e dashurisë edhe vëllazërisë për njëri tjetrin. Allahu xhalle xhelaluhu kur e krijoi njeriu, nuk e krijoi që të jetojë vetëm. E krijoi që të jetë social, prandaj thon njeriu është social që në krijimin e tij. Modeli që kanë pas dhënë edhe të dikush të një film Robinson Crusoe që jeto vetëm edhe jep atë idenë sikur njeriu mund të jetojë edhe vetëm pa ndihmën e tjerëve. Ky është model që nuk i takon Islamit edhe nuk është model që i takon kësaj feje të madhe ose modelit për cilin e krijoi Allahu xhaleshanu njerëzimin. Allahu xhalla xhelalu e krijoi njeriu që të lidhet me tjerët, të punojë me tjerët, të marrë dhe të japë, të shoqërohet, vëllazërohet. Pra, të gjitha këto që tjetojnë edhe të ndrojnë të mirat e Allahu Gjeleshanu me njëri tjetrin. Dhe mbi të gjitha lidhjet dhe mbi të gjitha këto mardhënje që kanë njerëzit, më e lartë a fare është vlazëria. Është dashuria, miqësia, ngushtë dhe vlazëria. Njerëzit, vlazërinë edhe miqësin, gjithmonë historikisht e kanë ndërtu për shumë gjëra. Dikush e ndërtoj për interes material. Dikush e ndërtoj për racizëm, pra nga ngjyra. Dikush e ndërtoi për atletarizëm e patriotizëm, e dikush e ndërtoi pra për fis ose për prejardhje apo për gjëra tjera.
ndërsa vllazëria që na tha neve Allahu Xheleshanuhu, për cilën neve flasim, i hedh poshtë të gjitha këto, pra dhe është mbi të gjitha këto, është vllazëria në emër të Allahu Xheleshanuhu. Është një vllazëri, edhe është një litar i fort mbi të gjithë llojet e lidhjeve tjera. Pse? Sepse fillimi i saj është tek Allahu dhe fundi i saj është në zemrat e besimtarëve, pranë zemrat e njerëzve. Kjo vllazëri për cilën flasim neve është ajo që Allahu Xheleshanu deshti vetë që ti jetë kështu edhe e bëri vetë kështu, pra wa alafa baina qulubihim. Allahu Xheleshanu ishte ai i cili afroi dhe i bashkoi zemrat e tyre. Sikur ti t'i jep jo Muhammed gjithë pasurinë, nuk do i afroje dot zemrat ashtu siç i puqi feja e Allahut. Siç i afroi, pra siç i bashkoi feja e Allahu Xheleshanu. Atëherë vëllezër të nderuar, nëse doni të dini diçka pra çdo lloj lidhje tjetër, edhe çdo lloj miqësie tjetër, çdo lloj arsye tjetër për bashkim ose për vëllazëri, mund të rrimë njeriu shumë gjatë, mund të rrimë vite, mund të rrimë deri pra edhe me dekada, mund të rrimë deri në një moment që quhet pra deri kur ndahet njeriu nga kjo jetë deri në varr. Ndërsa vëllazëria që caktoi Allahu Xheleshanu dhe dashuria e muslimanit për muslimanin është ajo e cila është edhe para se me shku në varr, edhe në varr i bodobi, madje edhe masi të ringjallet nga varri dhe dali para Allahut Xheleshanuhu, deri kur të hyjë xhenetet e begata, pra do të jetë vllazëria el akhilau yawma idhin ba'duhum li ba'din adu illa al muttaqun. Të gjithë illa al muttaqin, të gjithë llojet e dashurisë, të gjithë llojet e miqësisë, të gjithë llojet e vllazërisë, ditën e gjykimit do të jenë armiq përveç atyre që kanë qenë devoçëm, pra që janë dashur vetëm për hir të Allahut Xheleshanuhu. Prandaj thot Abdullah ibn Omeri thot, vallahi thot, sikur un thot, të falem gjithë natën dhe ta gjyroj gjithë ditën. E thot pastaj thot dal përpara Allahut Xheleshanuhu e nuk du njerëzit e mirë dhe urrej pra njerëzit e mirë dhe du njerëzit e këqij, kam frikë se Allahu Xheleshanuhu mu do të më hedhë për fytyrën zjarrin e xhehenemit, Zoti na ruaj. Tre gjëra, thot profeti alayhi salatu wasalam, kush i ka provuar dhe kush i ka arrit, e ka shiju ëmbëlsinë e imanit. E ka shiju ëmbëlsinë e imanit. Kush janë këto tre gjëra? Një prej këtyre pra tre gjërave është dhe ta dush tjetrin nuk e don vetëm se për hir të Allahut xhella xhelalu, pra vetëm se për hir të Zotit. Neve shohim që njerëzit kur duhen, për shembull, duhen ose duhen shumë ose urrehen për fare. Pra ose duhen në ekstrem ose urrehen në ekstrem. Ndërkohë që peshorja e dashurisë dhe peshorja e miqësisë nuk është kjo. Ka njerëz që kur lidhen me dikë, qoftë edhe për hir të Allahut, pra për fenë e Allahut, ka i herë nga dashuria që kanë për te heshtin ose nuk e këshillojnë edhe për ndonjë diçka që ai ka nevojë ta këshillosh, ndërkohë që ne e dimë që prej hakut ose prej të drejtave të vllazërisë është që më e këshillu vllajin tat. Nuk është puna me diskreditu ose me e fulliq midis tjerëve, po më e këshillu. Në një herë neve mbyllim syt nga gabime. Në një herë që të kuptosh se sa e dashur ose se sa e madhe është dashuria që keti për vllajin tat dhe sa e vërtet është. Ka i herë skandalizohesh se shef që kur e do dikë, e shef që ai shkelet dhe ke feja Allahu, ti hesht hasë është vllai ime dhe nuk ja thu dot s'ke zemër. Kur vje puna, pastaj për Zotin ka bova ki, për 10.000 lekë vjetra ose për 50.000 lekë vjetra u janë kap me grushta musliman, do më thonë, edhe kanë qenë gati me shku deri të e funit fare, deri në katastrofë të ushajtë, të ofendu me njëni tjetrin. Pra kjo nuk ka qenë dashuri për irtë Allahu dhe s'ka qenë lidhje për Allahun Xheleshanu. Profeti alayhi salatu wasalam, si thot ai që thot, asnjëherë thot nuk u mërziste Resulullahi, thot asnjëherë nuk u mërziste për çështje dynjaje. Sikur thot, mos i shkote marr i punë dynjos ose sikur shifte dikë që kishte, pra kishte diçka prej punëve dynjas, nuk e vriste mendjen edhe nuk u mërziste kur. Ndërsa kur u shkelte çështja e fejes ose çështja e ahiretit, atëherë u bote shumë xheloz derisa dhe u skuqte pra nga mërzia. E përjetote me gjithë shpirtë dhe me gjithë zemër, sepse me të vërtetë për këtë duhet me u bë merak, edhe për këtë duhet pra njeriu me u shqetësu.
Neve na ka dhënë Allahu Xheleshanuhu dy ajete shumë të mëdhaja që janë si peshore dhe si ekuliber për dashurinë dhe për vëllazërinë që duhet kemi neve. Thot, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Dhe juve, thot Allahu Xheleshanuhu, mos ju marri urrejtja që keni për dikë që mos mani drejtsinë ndaj tij. Ndërsa në një ajet tjetër thot, në ajetin tjetër, ja ayyuhal ladhina amanu kunu qawamin bil qist shuhada lillahi walau ala anfusikum aw lil walidain wal aqrabin. O ju që i thoni vetes besimtar që besoni Allahun edhe ditën e fundit, jini të drejtë dhe jini pra gjithmonë jini barazpeshues. Dhe kur thot mos ju çoj juve ndërmend diçka që juve mos mani drejtësi, qoftë edhe drejta kundër jush apo prindve tuaj apo të afërmve tuaj. Të dy ajete janë dy ajete pra shumë të mëdha. Prandaj profeti alayhi salatu wasalam mbolli dashurinë tek besimtarët, edhe e kultivoi te besimtarët edhe i mësonte besimtarët për ta dashur aq shumë e dashur njëri tjetrin sa që kur kanë shkuar në Medinë, edhe vllazëroi muhaxhirët me ansarët thanë me ndum se neve do të trashëgojmë njëri tjetrin si vllai i vllajit, edhe tek pasuritë tona mos i të vdesë vllajon do na vi trashëgimia. Ose do shohësh një rast tjetër që do çuditesh kur profeti alayhi salatu wasalam i kërkon për bashkëshortë bijën Ebu Bekrit, Aishën radiallahu anhuma, i kërkon për bashorte, Ebu Bekrit që ditët. Momentin e parë i thotë o i dërgumë Allahu, si do martohesh tot me bijën time, ndërkohë që ne jemi vlezër, nuk ishim vlezër gjaku, po ishim vlezër feje. Pra si mund martohesh me bijën time, ndërkohë që ne jemi vlezër, imagino sa afër e mendoheshim vlazërin me njëri tjetrin, si kur me qenë vlazëria për gjakut ose edhe më shumë se sa kaq. E gjithë pra, ishte çështje mësimi, ja mësote dhe ja kultivote profeti alayhi salatu wasalam. Ashtu siç mëson gjërat e rëndësishme të fesë, edhe gjërat e domosdoshme të fesë, i mësote edhe dashurinë dhe vëllazërinë për njëri tjetrin. Prandaj do të shohësh që profeti alayhi salatu wasalam kush ishin besimtarët edhe muslimanët e parë. Ishte Zejd ibn Thabit, ishte me ula, pra ishte rob. Gjithashtu ishte Ebu Bekri, i cili ishte një nga burrat e parë, pra ose ishte burri i parë që pranoi Islamin. Po ishte edhe Aliu radhiyallahu anhu që ishte djali i ri në atë kohë. Po ishte edhe Hadixha, pra ishte bashortja e tij, femra e parë që pranoi Islamin. Atëherë profeti alayhi salatu wasalam, nisur edhe nga këto, edhe të tjerët kushdo që u fuste në fe, filloi duke i mësuar fen e Allahut edhe bashkë me të edhe dashurinë dhe vëllazërinë pra për njëri tjetrin. Prandaj çfarë do shohësh? Dëshofësh do dalin pa ty kjo se profeti alayhi salatu wasalam i mësote vëllazërin sahabëve të del në pan momentin kur të shofësh se të gjithë besimtarët e Mekës, muslimanët që u bën besimtar pra që u bën musliman në çlirimin e Mekës, kur shkuan luftën e Hunenit që ishte betejë e parë mbas çlirimit të Mekës, ç'a thanë? Se ishin ushtri shumë e madhe. Ishin shumë pak nga besimtarët e vjetër, nga besimtarët e parë dhe ishin shumë gati 10.000 vet nga ata të cilët kishin pranuar Islamin, sapo kishin pranuar Islamin. Thanë që sot neve nuk ka çfarë na kthen pas, as i gjë s'ka për na kthy pas. Në të vërtetë kur erdhi sprova, edhe erdhi betejë, çfarë ndodhi? Të gjithë të rritë u tërhoqën, edhe kthyn shpinën, ne nuk qëndruan vetëm se të vjetrit, qëndroi Ebu Bekri me Omerin e të gjithë me radhë, pra, që ishin ato që i kishte kultivu, edhe i kishte mësu profeti alayhi salatu wasalam qëndresën, edhe vëllazërinë edhe dashurinë pra për njëri tjetrin me lejen e Allahut xhaleshanu. Neve themi Allahu xhaleshanu ka thënë wa yukthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Edhe ato thotë japin përparësi vëllezërve tyre edhe në qofë se janë vështirësi, pra për çështjet e dynjas flasim. Atëhere neve kemi një gjuhë shumë histori, po vlej që të përmendëm historia e katër sahabëve që ishin betejt plagosur edhe qarkullote uj, sa ke njoni, sa ke tjetri, bote gati njoni me pi ujtin, e ndërkoj që dëgjote rënkimin e vllajit ti, e ishte nga kuja thot e jepja vllajit tim, thot se mbasa i ka nevoj për parameje, pastaj tjetrën deri sa vjen ujë të gjithë secili edhe kishin ndruar jetë pra që të gjithë. Deri sa vjen ujë të gjithë secili edhe kishin ndruar jetë të gjithë. Pse? Sepse i jepshin përparësi vëllezërve tyre, e kishin
e kishin nda menjë dhe e kishin staku menjë që dhe duhen për Allahun Gjelle Gjelaluhu. Sot neve përshofim që ka shumë vetë që e përqafojnë islamin, elhamdulillah. Po të shofë është të pak të nflasë për këtu në Tiranë. Do shkosh për gjuma nuk ka vend në gjamin tonë, deri për jashtë edhe nuk ka vend, unë i shofë nga hytbja gjumas, rinë këmë deri sa të stabilizohen safet edhe të falen njerëzit. Në fund hutbes janë njerëzit në këmë pra një grumbull i madhë. Shkote xhamia Dinahoxha, shkote xhamia Tabakve, shkote xhamia e medreses, shkote xhamia pazarit, e xhamia e qendrit. Të gjithë pra xhamia të madje edhe xhami periferie ose xhami fshatrash, elhamdulillahi rabbil alamin, ka shumë prurje edhe ka shumë besimtar. Por ajo që vehet re, kush është? A ka vllazëri apo nuk ka vllazëri? A ka dashuri apo nuk ka dashuri për njëri tjetrin? Nëse sahabët edhe jetën e jepshin për njëri tjetrin, ti shive provoje sot, hudhe i pyetje midis një grupi besimtarësh, do të shohësh se edhe ke fetvaja nxitojnë kush t'japi, kush t'japi fetvan më shpejt se sa tjetri ose kush t'japi përgjigje i pari. Ndërkohë që në kohën e sahabëve, kur kanë i gjuhë dikush se si njerëzit u përgjishin pa teklif, edhe pa përgjësi, edhe shpejt e shpejt, e kujtoheshin se ajo ishte privilegj dhe jo përgjësi, pra fetvaj ose përgjigja fetare, i thot, subhanallah, thot. Vallahi, i thot, këtë pytje juve thot që juve e boni këshu edhe boni garë se kusht përgjigjet i pari, në kohën e Omerit, vallahi, Omerit duhet të mblidhte të gjithë sahabët e Bedrit që të merrshin një përgjigje dhe një vendim profetar, një opinion fetar për këtë pyetje që juve e bëni kaq kollaj dhe shpejtoni kush t'japi përgjigjen i pari pa përgjësi dhe pa teklif. Pra, ky është vetëm një rast, mos më përmend, raste të tjera pra që janë shumë që do shohësh se si një vëlla besimtar në biznes nuk është i rregullt me vllain e tij. Do të shohësh se si një vëlla musliman kur ka një marrëdhënie, qoftë borx apo qoftë një marrëveshje, ai qëndron apo si qëndron korrekt, do shohësh se si një vëlla musliman pra etjerë etjerë me radhë, mos me shku te rastet që janë pastaj shumë tragjike, Zoti na ruaj edhe Zoti na fal. Prandaj neve themi që kjo vllazëria që po flasim neve është vllazëri e cila është e saktë, është e shëndosh, e cila nuk sëmuret, e cila është jetë gjatë edhe e cila është ajo që bën dobi sin këtë jetë, si ashtu si që bërin dobi këtë jetë, pra që i lidhi shpirtrat e besimtarve fort edhe i qëndrun me dashuri dhe me vlazëri njëri tjetrit, ashtu do t'i bëjë edhe dobi për para Allahut në ditën që do dalin për para ti. Pra ndaj thot profeti alayhi salatu wasalam, ka thënë Allahu xhaleshanu, wajabat mahabbati lil mutabadhilina fiyya wal mutazawirina fiyya, thot është bërë obligim dashuria Allahut për ata cilët japin njëri tjetrit, ndrojnë me njëri tjetrin, pra ndrojnë, qoftë biznesi, qoftë dhuratat, qoftë mirësjellja, qoftë buzëqeshja, qoftë fjala e ëmbël edhe fjala e bukur, qoftë respekti, të gjitha ato që ndrojnë mirësi me njëri tjetrit, është bërë obligim dashuria Allahut për ata, edhe ato cilët shkojnë edhe bëjnë vizita tek njëri tjetri. Ndërsa në ditën e gjykimit Allahu xhelle xhelalu do t'i therrasë einel mutahabin li xhelali, ku janë ata cilët janë dash për hir të Allahut xhelle shanu, sepse shpërblimi i tyre është shumë i madh, ato do të strehohen në nijen e arshit Allahu xhelle shanu. Është një hadith shumë i madh me cilin neve do ta mbyllim me lejen e Allahut xhelle shanu temën tonë. Thot profeti alayhi salatu wassalam nga tek Imam Abu Daudi, pra në hadith sakt, thot: Men ahabba lillah وَأَبْغَضَ لِلَّهِ وَأَعْطَى لِلَّهِ وَمَنَعَ لِلَّهِ فَقَدْ اسْتَكْمَلَ الْإِيمَانَ, ai i cili don për Allahun, gjithashtu edhe kur urren për Allahun xheleshanu, pra për hir të Allahut, jo për gjëra kot ose për interesa të vogla, prishesh edhe pajtohesh, ai i cili jep kur jep, jep për Allahun xheleshanu, dhe ai i cili kur nuk jep e bën prap për hir të Allahut xheleshanu, se e di që ajo që do japi do të shkoj jo aty ku duhet dhe do të andimoj tjetrin për keqe dhe jo për mirë, pra për hirtë Allah, ky është ai i cili e ka plëcu besimin e ti. Ky është ai i cili e ka plëcu besimin e ti me lejnë Allahu Gjeleshanu. Dë shofësh që është turp, se besimtari nuk është kurnacë dhe nuk është kopracë. Besimtari është i budë. Dë shofësh që arabët edhe para gjahiljetit e kanë pas që jepshin shumë. Ke edhe mos besimtarë sot që janë zemër mirë dhe janë bujarë, japin edhe bëjnë mirë. Me gjithatë,
neve themi që ne që shpresojmë Allahun edhe ne që duam Allahun xheleshanu, ne duhet jemi më shumë bujarë dhe duhet japim më shumë, edhe kur nuk japim, nuk e japim për hatër të Allahut, edhe kur duam, duam për hatër të Allahut, edhe kur urrejm pra ose kur nuk e duam dikë, nuk e duam për hatër të Allahut xheleshanu, jo se na preket neve një interes ose diçka e tillë, Zoti na fal se jemi dobët. Për shembull ka qenë një person El Hatim Ut-Tai, Hatim Ut-Tai. Ky person para kohën e xhailietit ka pasdhon shumë, ose ka qenë një person tjetër Abdullah ibn Xhedan, edhe ky gjithashtu ka pasqen person që i priste njerëzit, ka qenë një pritës i madh shumë. Kur e ka pyet Aisha radhiyallahu anha, Zoti qofti i kënaqur me te profetin alayhi salatu wasalam, dhe i thot: "O i dërguari i Allahut, ky Abdullah ibn Xhedan ka qenë njëri shumë bujar, edhe fisnik, njëri që e nërote mysafirin pa e njoft tjetrin fare, e priste, e bujte, edhe e priste sikur me qenë pra miku i tij më i ngushtë." I thot: "Si është puna ti te Allahu?" I thot o Aisha, thot: "Si mund tjetë puna e ti tek Allahu xheleshanu, ndërkohë që ai një ditë nuk ka thënë një herë të vetme: Rabbi gfir li khati'ati yawm ad-din." O Zot, më fal mua mëkatet e mia për ditën që neve do marrim shpërblimet. Ai s'ka besuar ahiretin, ai s'ka besuar Allahun, çfarë mund të ketë kë Allahu ky njeri? E mira e tij përfundon pra me përfundimin e kësaj dynjaje. Gjithashtu edhe i biri i tij e ka pyet për Hatim Ut-Tai, e ka pyet profetin alayhi salatu selam. I ka thonë, baba jot, ka thonë profetit sallallahu alaihi wasallam, e ka bërë atë punë, po e ka bërë për një qëllim, edhe atë qëllim e ka arrit, se brezat edhe librat shkruin për mirësit edhe bujarit e ti, po të Allahu xheleshanu s'ka asi shpërblim edhe asi sevap, sepse ai nuk e ka bërë që ta gjej shpërblimin tek Allahu xheleshanu. Atëherë, çfarë themi neve? Themi, wa'tasimu bihablillahi jamian, wa la tafarraku. Lidhuni edhe kapuni fort ke litari Allahu xheleshanu, të dashuria për njëri tjetrin, për hir të Zotit. Litari i cili pra tham neve, fillimi është ke Allahu edhe fundi i tij është zemrat e besimtarëve. Ti e don filanin, por lidhja është shkon tek Allahu dhe nga Allahu kalon prapë tek ai, se ti e do për hatër të Allahut, jo lidhje drejt për drejt pra. Edhe kjo lidhje që është mes teje dhe mes ti është vetëm për hatër të Allahut. E nuk mund të kputet ky litar i trash, edhe kjo lidhje kaq e fortë, vetëm se ai që don me kput për gjëra pra pa vlerë tregon që dashurinë dhe vëllazërinë nuk e ka aty ku duhet edhe aq sa duhet. Elus Allahu xheleshanu që neve na fali edhe të na mëshiroj edhe të na lidhje edhe më fort edhe më shumë me njëri tjetrin, edhe të na bëj neve pra edhe më dashur siç jemi të gjithë neve. Allahu xheleshanu na i hapi zemrat në këtë jetë edhe të mblidhemi vetëm për mirë në ditën që do dalim përpara Allahut xheleshanu, kështu siç jemi të gjithë edhe vëllezërit tonë që neve i njohim ose nuk i njohim, na mbledhi Allahu xheleshanu në xhenetet e begata me lejen e tij. Innahu ala kulli shay'in qadir wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Zoti është përbleft edhe Zoti u nderoft. Allahu ju është përbleft me xhenet.